Më i forti n'ketë jetë, punon dhe bën si do vetë. Një qengj i majmë shumë, pinte ujë në një lumë. Një ujk u lëshua dhe iu afrua. Uria e kish shtrënguar, e kish dalë për të gjuar. Pse trumbullon ujë, thotë gjaktori, se kur e pa qengji nga frika përmori. Zot i madh, tha qengji ngratë, ndëgjomë, jeta t'ju ngjatë, mos u zemëro, të lutem, shiko. Zot, lumi shkon poshtë, ti pi përmi mua ujë të kulluar. Jo, u trumbullua. Pastaj kam dëgjuar që më ke sharë një vit më parë. Zot, s'kisha lerë. Yt vëlla, po s'kam të tjerë. Yt atë, qentë dhe baritë rrinë e më shajnë përditë. Nuk kam dyshim, ndaj sot s'ke shpëtim, se për këtë shkak dua të marr gjak. Dhe u hodh e zuri në një pyll e shpuri, e mbyti e ç'qeu se kështu i pëlqeu.